Mirë të nderuar, mirë se takohemi sonte në emisionin Zëri arsyes. Tema të cilën do ta zhvillojmë sot me të ftuarin tonë është çështja e zhvillimit ekonomik, cila është gjendja ekonomike në Kosovë, cilat janë hapat të cilat duhet të ndjekur për të ngritur, për të përshpejtuar zhvillimin ekonomik, çfarë thot raporti i progresit për ekonominë e vendit dhe cilat janë komentet e të ftuarit tonë, do ta kuptojmë gjatë kësaj bisede. Me ne në studio është ekonomisti Mustafë Kadriaj. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Atëherë, fillimisht na thoni si qëndron Kosova në fushën e zhvillimit ekonomik. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, urime për punën si televizion dhe si emision. Së pari më shihem edhe qytetar të Republikës Kosovës. Kisha dashur të ndaj dy momente, nëse më lejohet edhe të humbi pak minuta nga emisioni që ne keni këtu. Së pari të ndajmë një dhimbje me dy policët që vdesin aksidentalisht, që ndajmë dhimbjen me ato familje, lusëm Zotin t'ja u lehtësoj dhimbje, po një herët edhe më shihem në prag të festës së madhërishtme të Ramazanit, duke uruar gjithë besimtarëve që kalojnë këtë muaj sa më të mirë, sa më të lehtë të përfitojmë shpirtërisht nga ky muaj. Kështu që të fillojmë emisionin që mos të marrë kohë më shumë, derisa të ndaj dy kështu momente, ju kërkoj falje në këtë drejtim. Rregullisht. Faleminderit, gjithashtu edhe ne shprehim ngushëllimin familjarëve. Atëherë, çështja e zhvillimit ekonomik të Kosovës, si është gjendja? Ne si shtet do të kuptojmë shumë drejt, po njëherë do të lidhem nga ana e teorive ekonomike si përkufizojnë zhvillimin ekonomik, do thotë zhvillimi ekonomik pasohet do thotë mbas rritjes ekonomike. Në atë rritje ekonomike do thotë është thjesht një pyetje si shteti i drejton investimet dhe si ndan drejt investimin në proporcion me të gjitha do thotë komunat dhe çarqet që i ka, do thotë secili shtet varet se si i emëron rrethet të veta. Po mendoj që në këtë drejtim edhe Kosova si vend ka ngecë në këtë drejtim, sepse anën e ndarjes së investimeve ka qenë një gabim, do të duke lidhur në ato që qeveritë tona me dashje ose pa kanë bërë gabime në këtë drejtim që edhe investimet thotë janë ndarë në mënyrë nga menxhirime politike, që në një farë nuk ka qenë thotë një zhvillim proporcion i drejtë i gjithanshëm kështu, por me disa momente të caktuara që ne si vend po ngecëm këtë drejtim si rezultat i mos vendosjes së njerëzve të duhur në vendin e duhur, që po i shkakton thotë si tërësi vendit, që deri me tani thotë me disa lëvizje pozitive ende si vend thotë po çalojmë thotë nga ana e zhvillimit ekonomik, për shkak se nuk po mund të reflektojmë si një vend thotë karshi vendeve do thotë Bashkimit Evropian, po edhe me gjërë që të bëmë një vend stabil, që ne si vend të krijojmë hapësirë për mundësi të zhvillimit të biznesit, saqë do të pse ka pas mbas luftës një interesim të investimeve nga jashtë, do të me disa kriza politike që ndodhen në Kosovë, do të ka qenë do të një largim, po edhe ata që kanë qenë që janë këtu si investitor janë në pikpyetje sa do të vazhdojnë. Si duhet funksionojë konkurrenca e lirë? Dhe në vendin tonë, cilat janë sfidat, pengesat e konkurrencës lirë? Në vendin tonë po flas duke parë deri me tani pushtetarët tonë dhe një pjesë e madhe disa biznese si duket nuk e kanë kuptuar ekonominë e tregut dhe konkurrencën e plotë. Këtu isha edhe shumë biznese. Konkurrencën e shohin si një armik, jo si ngritje cilësisë dhe të vetë biznesit tina. Sepse sa më shumë që ki konkurrencë, tentimin në cilësi është më i madh. Këtë drejtim do të thotë edhe pushtetarët tonë, bashkëpunim me disa biznese, mundohen me çdo kusht që të shtypen ato biznese të cilët mundohen në mënyrën e drejtë të punojnë. Që faktikisht kjo po i bën dëm si tërësi të buxhetit të Republikës Kosovës, por që ata si duket nuk e kanë shumë këtë problem këtë drejtim, vetëm të jetësohen disa. Në fakt si duhet të funksionojë? Në këtë drejtim, shteti duhet të cakton, siç e thëka në fillim, rregullat e lojës, do të jetë të ofron siguri ligjore, të krijon infrastrukturë dhe me një mënyrë të jetë i drejtë në çdo kon biznesi të konkuron si në tenderet shtetit apo edhe në privat, që shteti ta merr shumë drejt secilin biznes. Vetëm ana
ofrimit cili biznes ofron shërbim më të mirë, ai fiton të nderin caktuar apo shërbimin e caktuar, por që në këtë drejtim, nëse biznesi i caktuar nuk është i afërt me partinë e pushtet, si në nivel lokal po flas, po në nivel qendror, do thotë ai vetëm mund të harxhon letër me konkurrimin të ndertë të caktuar sepse gjasat për të fituar është shumë i vogël, mos më thon fare. Po çështja e organizimit të tregut kosovar vlen e njëjta gjë edhe për këtë çështje? Me një prononcim e kam cek që si quhet babai i ekonomisë Adam Smith, një sociolog, po tani edhe ka dhënë teori ekonomike, i thotë që në treg funksionon dora padukshme që në një mënyrë askush nuk mund ta kontrollojnë tjetrin sepse është konkurrencë aq e madhe që nuk mundesh ti me produktin tan të bëjnë monopol në nivel vendor apo edhe global, por që këtu në këtë rast kjo dora padukshme si duket po funksionon përmes shtetit që po e dikton atë ekonominë, që në fakt momentin që prek shteti në ekonomi, aty më së pakti është ekonomia e tregut. Mundet me qenë oligarki, ose në momentet caktuar aq shumë të favorizon një biznes caktuar, si të krijohet do thotë një monopol që në këtë drejtim monopolet dihet që përgjithësi kanë qenë pjesë e sistemeve moniste ose komuniste siç ka qenë, por këto gjenerata pa i nënshmuar, nëse është rritur me gjitha ato literatura dhe është edukuar me sistemin majtes, e kanë shumë zor ta akceptojnë, ta pranojnë ekonominë e tregut. Dhe si duket në këtë drejtim, këto vetëm në deklarime dhe në të shkruar din të flasin për ekonominë e tregut, por ta akceptojnë dhe ta realizojnë praktikë ekonominë e tregut, po shjet që 20 vite po bën që nuk po mund të funksionojmë siç duhet si një ekonomi e tregut, që në fakt ekonomitë e tregut në perëndim po dhe në rajon, është shumë e rëndë të themi për shtetet e rajonit, që mund të merr me mend që edhe Serbia, një tëra, sigur Kosova ka fillu ekonominë e tregut me rastin natë nanës, do thotë edhe kjo është hapur si vend, por bizneset serbe, po edhe Serbia, si shtet do thotë shumë lehtë e ka marrë vetveten dhe e ka akceptuar do thotë parimin e ekonomisë së tregut, saqë kem dy raste që ne po na mundon shumë kjo ana patriotizmit të thatë, kështu që ishte një investim pak më herët i shtetit turk në Serbi, saqë tani u bën shumë e madhe pse po investon Turqia në Serbi, po tash rasti tjetër ishte i Gjermanisë prapë në Serbi, që aty po shihet se këto dy superfuqi ekonomike aty po gjejnë hapësirë të investojnë. Që në fakt nga ana politike raportet i kanë më të mira si Turqia, si Gjermania me Kosovë se sa me Serbi, por bizneset ato e shohin leverdinë ekonomike, i ofron siguri ligjore dhe infrastrukturore, thotë ai nuk ka këto probleme emocionale politike që në këtë drejtim do ta kuptojnë leadershipi jonë dhe partitë politike të cilët janë edhe pjesë e legislaturës, por ato që udhëheqin që me këto deklarata dhe të kota patriotizmi i thatë që po e mundon këtë shoqëri në vazhdimsi, ku nuk kanë alternativë, po shihet që politika jonë ditore gjithmonë po lidhet ose ta amon elektoratën ose të krijon elektorat vetëm me këtë lloj karremi politik që kjo nuk pin ujë në tani e tutje. Po. Dhe cili është ndikimi i papunësisë në ngadalësimin e zhvillimit ekonomik? Papunësia së pari që është do të thotë një brengë dhe është një ngarkesë e një shteti dhe një shoqërie, një herët është një imazh jo i mirë. Kur flas një imazh, flas edhe nga ana politike, do thotë nuk jeti shtet kredibil para mesëve ndërkombëtar, por një herët edhe nga ana ekonomike që po shihet se edhe liberalizimi i viza po është shumë i ngadalshëm karshi Kosovës duke marrë shumë faktorë. Dhe nivelin lartë të korrupsionit dhe papunësia e madhe. Ato Bashkimi Evropian në këtë drejtim e përcjell Kosovën me një thjerrz shumë të madhe që nuk i guxon t'i lejon vetvetes që ky nivel i korrupsionit dhe kjo papunësi e madhe ta bartin ata. Ata janë të interesuar për një shtet stabil, jo për shtetet që krijojnë probleme, që edhe kjo papunësi që edhe me dhënat e fundit po sillet rreth 30%. Edhe ky 30% është shumë i madh në nivel rajonal, po në nivel evropian mos flasim gjithsesi, që për ne si vend, që jemi thotë me një ekonomi të bresht, kjo është shumë e madhe dhe shumë e
pa përballueshme që mund ta merrni me mend që sa aplikimet janë, do thotë në për ambasadat huaja, do thotë flit dikon rreth 300.000 aplikime që para mendoni me 1.700.000 banor, më hik 300.000 banor që janë të fuqisë ekonomike, fuqisë punëtore, do thotë sa shumë dëmtohet, do thotë ky vend nga ana fuqisë punëtore që Po mirë, çka mendoni ju? Nuk kemi punë apo s'kemi punëtor? Dy alternativa dëgjojnë në vendin tonë. Jo, në këtë drejtim për dallim ndaj gjitha vendeve të rajonit, është marrë një krahasim rasti i Bosnjës kur ka përfunduar lufta dhe Kosova. Në momentin që në Kosovë ka përfunduar lufta, të gjithë qytetarët janë kthyer me vullnet në Kosovë dhe kanë filluar punën dhe ka edhe disa statistike që kur kanë hapë të ndere, konkurset të punës, do thotë si Unmiku, si Kfori, si të gjitha, i kanë qenë të fascinuar me nivelin e aplikimit të njerëzve që kanë kërkuar punë. Por me këtë nivel, siç paguhet punëtori, me këtë siguri, pasiguri të punëtorit, thotë që çdo muaj për llogaritet që po mytet një punëtor në vendin e punës, me këto rroga sociale. Po ndëgjoj shumë biznese që po hapën konkurs nuk po vinë punëtorë. Punëtori vjen me një rrogë që mund ta mban familjen, jo me një rrogë do thotë që është nënçmuese dhe me atë rrogë që sulmon as vetvetin se mos flasim me familjen, saqë kam dëgjuar disa biznese kanë postuar edhe në rrjetet sociale që po jap rrogën e 13-14. Unë jam shumë i lumtur nëse bizneset vendore kanë rrogën e 13-14. Por vetëm kisha dashur të di çfarë niveli të pagës po jep. Se nëse jep një pagë 250 euro, të jep edhe rrogën e 15. Por kur të bë pagën 500 euro, nëse jep rrogën e 13, atëherë është pagë. Se këtë drejtim punëtori në Kosovë është e rënë më shpreh po si një farlloj sklavë pronar dhe sklavë, një farlloj burgjezie që ky qytetar nuk po mundet të depërton jashtë të gjej punë dhe është mbetur këtu, do thotë në këtë geto, në këtë ishull që me një farë mënyrë nuk din ka t'ja mban që pajton do thotë me një rrogë, do thotë nënçmuese, do thotë edhe si rrogën minimale në Kosovë është shumë nënçmuese deri në 35 vjet. Unë në shumë deklarime e kam shprehur që 130 euro për një çift deri në 35 vjet, që ai çift kur fillon jetën, në fillim ai ka probleme të më të mëdha dhe do të thonë faktikisht një biznes ka drejt ligjore që një të punësorit më bën rrogën 130 euro. Ose mbi 35 vjet 170 euro. Mund ta merr me mend që jo 130, por 170 euro me një pagë 170 euro as produktet elementare të konsumit nuk mund t'i siguron për një muaj, do thotë një familje, po flas 3 antar ose 4 antar. Dhe ashtu e kësaj pastaj edhe shpenzimet e tjera. Mos i flasim tjera që shkollimi nuk vjen shpreha ose shporta e veshmbathjes që më nuk vjen shpreha me atë pagë. Po. Do të flasim edhe për një majin, edhe për disa çështje tjera, por tani shkputemi për pak çaste, shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe me temën e. Vazhdojmë tutje miq të dashur, po flasim për zhvillimin ekonomik në vend. Me ne është ekonomisti Mustafë Kadriaj. Zëri Kadriaj, në fillim të javës e patëm një majin dhe tek ne është shënuar me festë dhe me protestë. Si e keni parë ju shënimin e kësaj dite në vendin tonë? Ndoshta kjo po përsëritet që nga mbas lufta, si duket ky popull ndoshta i vuajtur dhe duke mos i dhënë mundësia, sidomos gjatë vitit 90 që të shprehë atë çka ka në vetvete, përkundër do thotë jetës jo të mirë që e ka kaplu ky vend, do thotë me një papunësi të madhe, që më shumë është interesuar një majin ta shesin një fesë sa do thotë si ditë kur të kërkohen drejtat e vetët, drejtat e punëtorit që me një farë mënyrë edhe nga numri që është do thotë në protestë është shumë, do thotë solet, shumë i vogël, por edhe nga ana deklarimit të sindikatës, unë kam dëgjuar shumë drejt dhe ndoshta si thonë edhe mes rreshtë kam dëgjuar kryetaren e sindikatës që thotë që me këtë protestë thotë ne e quam do thotë mesazhin tek kryeministri dhe tek qeveria
Unë jam shumë i vetëdijshëm që mesazhi u shku, po si thuhet, a ka lexuar mesazhin, thotë kryeministri, që mendoj që as që ka kalu, do të thotë para syve të kryeministrit aktual që të jetë si një breng, kryeministri çka do të bën, do të thotë me këto kërkesat të tyre, që përveç do të thotë një ekspozimi aty në pak njerëzve që ka kaluar det, do të thotë edhe mediat do të falenderoj mediat që atë gjitha kanë qenë thotë të interesuar, por në këtë rast edhe ju do t'ju përgëzoj që po trajton edhe në këtë drejtim këtë temë, qeveria e Kosovës më së paku, do të vetëm dalin nga ana deklarative që është do të thotë kushtet nuk janë të mira edhe do të bëjmë më shumë, jo diçka më në farë mënyre. Jam shpreh në shumë raste që qeveritarët tanë sillen sikur të jeshin do të thotë organizat jo qeveritare. Do të ata nuk do të vajtojnë rastin, po ata do të marrin masa në këtë drejtim, që vetëm nëse i marrin të shtetet e perëndimit, po ta krahasojmë me nivelin e mirëqenies të kafshëve në të rajonet, po në këtë rast të Kosovës, kur që rasti i Zvicrës, i Francës kanë do të thotë mirëqenie, ma Zvicra ka edhe paga më të mëdha, ka edhe mirëqenie, por Franca nuk ka paga të mëdha, por ka mirëqenie që edhe në Francë do të thotë ka protesta masive. Këtë herë shpërthyen në dhunë, po që sidomos në kur në Francë. ato vende thotë ka kësi protesta, pse mos të ketë protesta edhe këtu, nuk jam editar i dhunës, po s'paku të jenë thotë protesta masive që kryeministri t'i thirr mendjes, qeveria, e cila do të qeveri t'i thirr mendjes që çka të bëjmë me këta njerëz. Por që si duket që qytetaria në Kosovë është ra prej partive politike që është shumë e rëndë të themi që më lehtë i sjell në sherr të thotë partitë politike, qytetarët e Kosovës sesa të thotë sindikate, që kjo me një farë mënyrë është diçka një problem social që do të trajtohet pse është kjo. Kur në teren do thotë çdo ditë do të qytetari i Kosovës përballet me një papunësi ose me një punësim që ka shumë pak drejta, mos më thon fare. Edhe ato kontrata që bëhen me afat shkurt, kontrata formale që nuk realizohen dhe nuk praktikohen, po ashtu edhe inspektorati i punës, ata vazhdimisht janë ankuar që kanë pak punëtor, po mendoj që nuk është në pyetje pak punëtor, po është niveli i zbatimit të ligjit. Po ndoshta ata si inspektorat nuk do të jenë shumë zullume atyre si njerëz, sepse to është në pikë së parë thotë frenat ndori ka vetë kryeministri dhe vetë qeveria që në këtë drejtim të jetë shumë korrekte, por me një farë të jetë shumë strikte nga ana e realizimit të kontratave, sepse në Kosovë deshum apo nuk deshum ka padrejtësi të madhe në vend të punës nga ana padronëve ekonomik, në gjitha nivel, thotë edhe nivel të punësimit thotë publik, po edhe nivel privat. Në punësim publik thotë është e rëndë të cekim si media se të ke fundit del edhe ky si mendim që është shumë e rëndë të themi që në vendet punës do të ngacmohen, do të thotë në anën shumë ndihshme, do të gjinia femërore, po flas në vendet publike, do të thotë në punësimin publik, por edhe në punësim privat, do të thotë përveç ngacmimit do të nga ana morale, një herë do të thotë ka shumë pak drejtë, s'pakon në publik pak a shumë ajo kontratë zbatohet sepse shteti nuk i dhimbet ajo pagë dhe ato kushte, po në këtë drejtim është shumë e rëndë të cekim që duhet një herë përgjithmonë të thirrë mendjes tonë që të mendojmë dhe të funksionojmë si një shtet ligjor, sepse kjo në vazhdimsi po na bën dëm që duhet ta cekë edhe një rast që një fakt që perëndimi, përderisa ne nuk përmirësohemi, perëndimi ka më të majt peng, perëndimi nuk të jep hapësirë ty me shkon perëndim tani mu përmirësu. Perëndimi po shihet që kur i vendos kushtet për një shtet të caktuar, po përmirësuhet edhe nëse edhe 10 vjet tjera nuk përmirësohesh perëndimi dhe Bashkimi Evropian nuk të lejon ty të jesh pjesë e agjendës të Bashkimit Evropian, diçka po shumë e qartë, edhe me rastin e demarkacionit. Vetëm u damtuan institucionet tona dhe në fund duhet të votohet. Po edhe në këtë rast, edhe me rastin e raportit progresit. Perëndimit nuk i vjen keq që çdo gjë që shet të mirë ose të keq të cek. Edhe këtu po që çdo gjë që ka pa të jo të mirë, unë kam pa dhe rastin thotë edhe ushtrim të dhunës nga ana opozitës. Unë habitem me këtë opozitë tanishme që në vend të ngrisin çështjet e korrupsionit,
mirën me agjendat gjeopolitike që Kosova nuk mund t'i dikton ato agenda. Nëse është në interes të superfuqive që Kosova t'i ndodh një demarkacion edhe jo i mirë ka shineve, nuk po mundesh ti ndryshon, sepse u po edhe me rastin e fundit të demarkacionit. Perëndimi do të gjithë erdhen. Akteret kryesor erdhen do të në ku ke që majtin konferencën në bibliotekë kombëtare. Gjithë zoni Mogherini, Johannes Hahn, edhe një tjetër që ke, ato ishin të prerë para votimit të demarkacionit. Nuk ka liberalizim pa votim demarkacionit. Sa që tash edhe mas tani edhe mas votimit të demarkacionit, po shqis që kanë fillu të krijojnë ato zëre se kështu fillon Bashkimi Evropian, të një deklarative që edhe anën e korrupsionit. Nëse mund të vazhdo me tu dhe mës të ndëlidhim. Po, do të kalojmë tani tek një çështje tjetër ku flasim për çështjen e zhvillimit ekonomik, sa ndikon pozitivisht apo negativisht tek zhvillimi edhe në anën tjetër te çështja e papunësisë, zhvillimi i teknologjisë, pasi që fabrikat kanë makineri të zhvilluara dhe që njëkohësisht edhe zëvendësojnë punëtorin, zëvendësojnë pra personin fizik në këtë rast. Cilat janë përparësitë dhe mangësitë? Jo, në këtë drejtim vendet do thotë që nuk kanë zhvillim, pjesë do thotë nga Ballkanet ose vendet afrikane ose Azia larg në vendet caktuara, disa vende se ki edhe zhvillim shumë të hapshëm në Azinë e largët, po flas këto kur nuk i menaxhon mirë teknologjinë, të krijohet do të një ushtri do të të papunëve, por që perëndimin ka ditë ta menaxhon shumë mirë edhe zhvillimin e teknologjisë po të punësorin, sepse gjithmonë flitet që një zhvillim një teknologjia ja krijon vendet pune, sepse me atë punë që bën do të me një mënyrë e determinon do të një biznes caktuar ose një lloj prodhimi tjetër, që në atë prodhim të ri ose në atë produkt të ri do të punësohen njerëzit. Po këtu ka qenë do të mungesë e mos menaxhim mungesë njerëzve profesionale, sepse këtu është mbushur administrata publike me militant dhe nepotizëm, jo njerëz profesional, por shihet edhe në terren kjo punë, që nuk po din të menaxhojnë këto politika, që tani pason kjo, që sigurisht në Kosovë po flas që është shumë pa kuptim të thurë që zhvillimi importi i teknologjisë shkaktoi në fakt papunësi, nuk është duhet. Shumë rastin më konkrete kemi që në pasuritë nëntoksore si rezultat i vjetërsimit të teknologjive nuk i produktivitet. Shumë rasti i trepsës është përgjysmuar dhe është përgjysmuar në vazhdimsi produktiviteti do thotë i prodhimit të mineraleve, që thotë unë jam i thënë ato që pasuritë minerale, nëse do të ishin menaxhuar mirë, do të ishte investuar mirë në teknologji, do të bashkohore, Kosova nuk është dashur të punoj asgjë tjetër. Vetëm këto pasuri minerale që janë përparësi krahasuese dhe konkurrente në nivel botëror, jo në nivel evropian. Do të vetëm rastin e pasurisë së thëngjillit, linitit, Kosova ka pasuri që përveç me vite shumë gjatë, por edhe pasuri as më që të krijon eksport energjisë elektrike, po një herët edhe pasuritë minerale. Plumbe dhe zingu në Kosovë njihen si një vende, si vend karshi në nivel ndërkombëtar, që ka aq shumë pellgje të tyre dy pasurive, që ka nën produkte të tyre, që vetëm të vendoset teknologjia bashkohore në këto ndërmarrje, ose ish ndërmarrje publike, ose nëse privatizohet nga dikush, të vendosen do thotë makinerit bashkohore do të ishte kriju përveç që produktivitet dhe eksport i lartë, njëherë do të gishte ngërthyn vetvete edhe punëtor jashtëzakonisht shumë, sepse edhe ka pas punëtor. Këto do të thotë kush ka, do të që ka përjetu, do të thotë vitet e para vitet 90, secili ose të vjetrit din çka tregojnë për ata të mirëqenien atkohë si ka qenë. Dhe kur flasim për këtë pakënaqësi të zhvillimit ekonomik në Kosovë, cila mendoni se është rrugdalja dhe njëkohësisht cili është roli i qytetarit në këtë drejtim? Ne po flasim nga ana Kosova si vend, po dhe vendet e rajonet, po flas tash në këtë rast se Kosovë ne nuk mund të jem si kuadre që të japin teori ekonomike ose ide nivele
global se si dalën për i kriza, por ne do të zbatojmë ato kriteret që kanë ofrojnë tjerë. Dhe në këtë rast, kur e shohim raportin e progresit, që vazhdimësi ta përcjell që mungesa e ligjit dhe administrata e kapur nga ana politike, gjyqësori kapur nga ana politike, që nuk mund të funksionon pa ia dhënë dritën e gjelbërt pushteti, dhe nëse është në pyetje që një biznes i sektor të dëmtohet, do thotë edhe gjykata dhe prokuroria e heshtin, bëhet sikur diçka që nuk po ndodh, po njerit edhe infrastruktura. Në Kosovë, për fat të mirë, infrastruktura rrugore është përmirësuar deri në nivel, nuk do ta mohojmë, por ana e hekurudhë. Në Kosovë që gjithmonë në cekët, që transporti hekurudhë përveç që është bart makineri më të rënda, njerit është edhe më i lirë. Kosovë është jashtë funksionit. Do të thotë transporti hekurudhor në Kosovë është pothuajse vetëm diçka transport udhëtarëve, shumë pak ka nga ana transport ekonomik, por në këtë drejtim Kosova do të merr shumë mas. Mund ta kujtojmë që edhe rastin e energjisë elektrike. Thotë edhe mas 10 vite pavarësie dhe 20 vite çlirim, Kosova po ka reduktime të energjisë elektrike që është pa kuptim. Këtu vetëm ka një mos menaxhim të qeverive në vazhdimsi, duke ja kaluar problemet sicila njëra tjetrës, që Kosova është duhet të jetë eksportuese, edhe i ka kapacitetet, edhe këto kapacitetet tani që i ka, me këto Kosova A dhe B që i ka, me këto kapacitetet mund të jetë eksportuese. Vjen pikpyetje që jo pasuria private, këto është duhet secila qeveri s'poko 10 vite para të zgjidhen problemi i kalimit në pronë të shtetit apo në pronë të kekut që të fillon me gërmimin e atyre pasurive, vjen me rena muajve. Sot Kosova të importon energji elektrike dhe të ketë reduktime, kjo është e pafalshme. Dhe roli i qytetarit? Roli i qytetarit, siç e theka më herët, që më lehtë është do thotë partitë politike të hedhin në shersh qytetarin sesa sindikata apo organizatat jo qeveritare apo shoqëria civile. Në këtë rast, me një mënyrë, shoqëritë civile vetëm janë disa shoqata vetëm hapen sa për t'i plotësuar disa kurse të Bashkimit Evropian, ose disa parti politike i hapen disa organizata për t'i realizuar disa qëllime tyre, por shoqëritë civile, do thotë që me një mënyrë e dridh pushtetin kur është në pyetje interesi qytetar në Kosovë nuk ka. Dhe kjo është diçka që po shihet çdo ditë dhe kjo është shumë e keqe, se do të ishte duhet shumë do të një qeveri, një shoqëri shumë aktive që për çdo problem, si të rasti energjisë, si të rasti papunësisë, si drejta të punëtorëve, ose siguria në ushqim, këto ditë ose ky muaj i kaluar ka qenë do të thotë muaj do të thotë që është fort dhe për fort siguria në ushqim. Vetëm në Kosovë tërë mbas lufta do thotë u krijuan disa smuje kancerogjene që para lufta nuk ka ndodhur. S'kemi pas trajtim. Vitet e para luftës, sidomos vitet 90-ta, kemi qenë do të thotë një popullat e pa mbrojtur edhe nga ana e pushtetit që ka thonë që na ka menaxhu. Edhe nuk i kemi pas këto probleme shëndetësore. Tani tutje po. Vjen secilit qendër tregtare, do të thotë ti bllokohen nga 1000 kg ushqim, është shumë e madhe. Mendoj që është shumë e madhe, shumë e rrezikshme. Par mendoni sa ka kalu, sa ushqimi, sa produkti i mishit që është shumë i ndihshëm, përveç që ai do të thotë krijon aty për aty do të thotë probleme shëndetësore, ajo po dëshmoj çdo ditë më shumë që po krijon edhe smundje afatgjate. Mbi pesha ka filluar çdo kund, edhe të fëmijët e vegjël. Dhe kështu arritëm në fund të emisionit. Faleminderit shumë. Më ndërqofsh, është kënaqësi dhe mundësi edhe ne do thotë në këtë drejtim me këto njohuri që kemi të japim kontributin dhe përmes të ekranit juaj të lansojmë do thotë ide dhe mendimet tona tek qytetari. Ju falenderit për ftesën fundore. Dhe shikues të nderuar, kjo ishte biseda sot me në emisionin Zëri i arsyes. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.